Shoqata e mjekëve shqiptar të Maqedonisë dhe Sivjet realizoi takimin profesional mjekësor me pjesëmarrje ndërkombëtare. Në këtë takim të 23-të me radhë, ku të pranishëm ishin mbi 700 mjekë ekspertë të fushave të ndryshme, aty ose në Struk trajtuan temën nga lëmitë të ndryshme mjekësore, të cilat kryesisht caktohen në bazë të temave, të cilat edhe Organizata Botërore e Shëndetësisë i shënon si tema të rëndësishme, por të njëjtën kohë edhe problematike. Përveç ligjeratave, studimeve, hulumtimeve shkencore që të pranishmit patën rastin të ndjekin, me rëndësi është të theksohen edhe konkluzat që në fund të takimit u sollën nga mjekët dhe organizatorët. Përveç problemit me pagat, motivimin e mjekëve dhe sigurimin e kushteve për të punuar ata dhe nga ana tjetër sigurimin e shërbimeve mjekësore në çdo vend dhe çdo kohë për çdo qytetar, u theksua edhe problemi me largimin e mjekëve, sidomos atyre të rinj, në vendet e jashtme dhe më të zhvilluara. Me këtë rast, nën kryetari i dhomës së mjekëve, dr. Ilber Besimi, informon se 160 mjekë deri në tetor të këtij viti kanë kërkuar vërtetime për t'u larguar nga Maqedonia. Diskutuam në si koleg edhe për probleme që i hasim ne në përditshmërinë tonë dhe gjë që na jep neve si informacion edhe mjekëve mundësi që të marrim akses dhe informata nga të gjithë nivelet, drejt për drejt nga ata që janë të kyçur në mbrojtjen shëndetësore të pacientëve dhe në këtë mënyrë ne si përfaqësues të tyre të esnafit mjekësor të bëjmë të shtrojmë autoritetin tonë, të shtrojmë trusninë tonë nëpër organet gjeçse shëndetësore si Ministria e Shëndetësisë, Fondi Shëndetësor e kështu me radhë. Gjithsesi edhe në gjithë këtij diskutimi, takimi këtu që ne një numër jashtëzakonisht impozant të mjekëve që mori pjesë nga gjithë specialitetet e veprimeve që janë në rajon. Problemi kryesor që u has dhe u detektua është, domethënë emigrimi i punëtorëve shëndetësor dhe është evidente se ai problem ekziston gjithandej në gjithë rajonin, kuptohet edhe në Evropë, por tek ne është pak më i shprehur dhe japim si opinion se në këtë mënyrë neve do të na paraqese problem për të mirëmbajtë sistemin shëndetësor tonë. Ne nuk mund të ndalim, jemi të vetëdijshëm se këtë dukuri nuk mund të ndalim, por së paku ta paksojmë dhe ta bëjmë në një nivel minimal. Dhe kuptohet këtu duhet të bashkëpunojmë bashk gjithë shoqatat ekspertë të mjekëve në Republikën e Maqedonisë bashkë me Odën e mjekëve dhe kuptohet në të arrijnë deri në një vesh të mirë apo në një akses për të ndëgjuar nga Ministria e Shëndetësisë dhe nga Qeveria e Republikës së Maqedonisë. Doktor Ilber, dikur kirurg dhe antar çdo herë i shoqatës, kryetari i degës së shoqatës në Tetov dhe shumë lehtë dikur më kujtohet si sot, që thoni do bëjmë këtë, do bëjmë atë dhe do sugjerojmë te Oda mjekëve se Oda mjekëve duhet ta bëj këtë, Oda mjekëve duhet të intervenojë këtu. Edhe tani domethënë ju e keni rastin dhe sa do intervenoni dhe sa do të këmbgulni që të zgjidhni këto probleme të shoqatës së juaj, kolegëve të juaj, unë shpresoj se sërish do kemi ndoshta shumë shpejt intervistë. A do jeni shumë më energjik në këtë drejtim ose më aktiv që nga se tani e keni pozitën? Do të thonë gjithsesi, qëndrime këmbim përvojash. Qëndrime qëndrimi qëndron ashtu si ka qenë edhe më para dhe ne kemi tash mundësinë dhe kemi kolegë tanë të kyçura në gjithë strukturat e Odës. Ne jemi jashtëzakonisht këmbgulës në këto kërkesa tona dhe duke qenë kështu këmbgulës, ne jemi një ndër pjesëtarët dhe krijuesit aktiv të ligjit të ri për mbrojtje shëndetësore. Ne kemi përfaqësues tonin në Fondin Shëndetësor të Republikës së Maqedonisë. Jemi të kyçur në gjithë kuptohet në gjithë aktivitetet në lidhje me sistemin shëndetësor ku duhet të marrëm pjesë dhe marrëm pjesë aktive edhe si Odë e mjekëve edhe si shoqatë e mjekëve shqiptarë. Dhe në gjithë këta ne që i japëm si konkluzione, si ide që ne du dhe mendim tanin për të përmisuar sistemin shëndetësor, ne këmbgulim në të.
Por gjithsesi kuptohet edhe ju si gazetare, më në fund të dini se vendimet sjellin dikun tjetër, sjellin në Parlamentin e Republikës së Maqedonisë dhe këtu unë dua ta shënoj një karakteristikë shumë interesante që ne kemi komunikim të vazhdueshëm me Komisionin për shëndetësi pranë Parlamentit të Republikës së Maqedonisë, ku marrën pjesë kolegë tani, dhe që kanë një dëshirë shumë të madhe të gjithë këta kërkesat tona, gjithë këta mendime tona, të ndajnë dhe të insistojnë të sjellin në format dhe normat juridike që duhet të sjellin që të inkorporohen në sistemin shëndetësor. Doktor, unë shpresoj se nuk do ngelet si mos them deri tani jo që së është bërë ndonjë punë apo nuk është kryer ndonjë e thënë juaj ose një qëllim, por është koha e fundit thonë mjekët se duhet të ndërmerren masa për mbajtjen e mjekëve këtu, motivimin e tyre e kështu me radhë dhe shpresoj se nuk do të ngelin vetëm konkluzione të shoqatës dhe si një definim i problemeve të cilat po balafaqohen ose thënë më saktë të cilat janë evidente në sektorin e shëndetësisë. Faleminderit. Gjithsesi ne do të insistojmë që këto mos ngelin vetëm në letër dhe në të thëna. Por edhe pse një thënie jonë shqipe thon nga të thënë të bërë një det i tërë, por dikush duhet ta notojë atë detin edhe na ka ra hise neve ta notojmë të dalim në skaj për të mirën e gjithë neve dhe për të mirën e gjithë popullatës tonë. Më në fund, nëse ne nuk i realizojmë këto, pësuesit më të mëdhej jemi ne si popullatë dhe si pacient potencial. Prandaj ne insistojmë në interesin dhe në rëndësinë e këtyre ndryshimeve që ne i shpalosim dhe i identifikojmë. Ne mund të themi se si Ode Mjekëve janë një risi që gjatë ko, në thonë, 26 vitet e egzistimit të Odës së Mjekëve, nga java tjetër, në bashkëpunim me gjithë pjestarët e Odës dhe stafin profesional të punësuar në Odë, do të jese në funksion edhe vetë faqja në gjuhën Shqipe. Një punë që realisht si staf i Odës së Mjekëve e realizuam dhe u gjallërua dhe kolegët tanë do të shofën një ndryshim. Në fundit, çdo punë ka mundësi të matet dhe të vlerësohet. Një gjë të tillë konfirmojnë edhe përfaqësuesit e institucioneve tjera shëndetësore, të cilët thonë se do ndërmerren masa urgjente për mbajtjen e mjekëve këtu në vendin tonë. Ne të gjithë jemi të vetëdijshëm si vetë mjekët edhe institucionet shëndetësore, po edhe Ministria e Shëndetësisë për problemet me të cilët ndeshet shëndetësia në Republikën tonë, në veçantë vitet e fundit me kuadrët shëndetësore, duke filluar nga mjekët deri te infermierët dhe punonjësit të tjerë, kanë filluar të merren masa, nuk janë të mjaftueshme, sigurisht që nuk janë të mjaftueshme dhe nuk mund të jenë të mjaftueshme brenda një kohe të shkurtër. Është një proces që ndodh edhe në vendet në rajon, por se cili e zgjidh ashtu si mendon që duhet ta zgjidh, prandaj edhe ne duhet marrim masa në këtë drejtim. Unë, siç e pat edhe publikisht, i ftova, që përpos që Ministria e Shëndetësisë e ka obligim të ofroj mbrojtje shëndetësore qytetarëve, ka për obligim që të ofroj edhe kushte dhe të vlerësoj punën atyre që ofrojnë këto shërbimet shëndetësore, që pra kërkova dhe i ftova që bashkarisht të ofrojnë zgjidhje për segmentet e caktuara në shërbimet shëndetësore, në organizimin shëndetësor, por edhe në vlerësimin e punës të mjekëve, kështu që spakti ta zvoglojmë procesin e migrimit të kuadrëve mjekësor dhe në këtë mënyrë ta mbrojmë gjithësisht ta ruajmë nivelin e shërbimeve mjekësore që ofrojmë, shërbimeve shëndetësore që ofrojmë në Republikën tonë. Ne si Fakultet Mjekësie përpiqemi që të nxjerrim gjenerata të ri mjekësh, dhe jo vetëm mjekësh, por edhe stomatologësh, farmaceutësh, infermierësh, fizioterapeutësh, që do të jenë të përgatitur që t'ju shërbejnë qytetarëve tanë. Ne tani më jemi gjenerata e vjetër, shumë shpejt një pjesë e mirë jona do dalin në pension dhe ata që do e marrin barën e ruajtjes së shëndetit të popullatës tanë do të jenë pikërisht këta student që dalin sot nga fakulteti, nga auditoret e Fakultetit të Mjekësisë në Universitetin e Tetovës. Unë ka kohë që jam i angazhuar në fakultet si pedagog dhe thjesht
të regoj një përshtypje time, sepse nga fakulteti i mjekësisë të Tetovës dalin me të vërtet kuadro të përgatitura, kemi student shembullor, kemi student me të cilat mund të krenohemi, dhe të cilat një pjesë të tyre që kanë shkuar fatkeqësisht në perëndim, na bëjnë të krenohemi me ta. Ky takim nuk do të ishte i plot pa pjesëmarrjen e mjekëve të rinj. Ja, se çfarë do të thotë ky takim për ta, dhe si ata e komentojnë çështjen ose problemin me largimin e mjekëve nga vendlindja dhe punësimin e tyre në vendet e huaja. Një nga konkluzat më të rëndësishme dhe më të përfolura në takimin profesional mjekësor që u mbajtë në Struk ishte edhe largimi mjekëve të rinj nga vendi. Shohim se si vetë mjekët e rinj e komentojnë këtë çështje, sa prej tyre do qëndrojnë, do ikin, apo si thjesht e komentojnë këtë çështje, do të gjoni në vazhdim. Doktor Benjamin Kamberi, mjek am, tashmë veç disa vite me përvojë, çfarë ju do thoni këtë drejtim, por normal fillimisht, do doja të dëgjoj edhe vlerësimin e juaj sa i përket këtij takimi, këtyre temave që patët mundësi të dëgjoni nga ekspertë të fushave të ndryshme, qoftë nga fusha e kardiologjisë, ginekologjisë, pediatrisë e shumë tema të tjera, urologjisë kështu me radh, a duke marrë parasysh faktin se ju jeni ata që fillimisht i detektoni dhe i vëreni simptomat, themi që ndoshta nuk duhet të ndalet mjekimi i pacientit e mjeku am, por duhet të qarkulloj, të vazhdoj të ndonjë specialist, qofti mjekësisë sekundare apo asaj terciale. Pikës pare, ju falemderit juve si emision e cili gjithdo heri përkrahni gjitha aktivitetet mjekësore. Se i përket këti takimi, duhet për cilë një mesaj urues dhe të organizatorët, të cilët gjithdo herë mundohen që neve të nëmbajnë në trend me novitetet sa i përket qështeve mjekësore. Ishte një takim me shumë temat të ndryshme të cilat neve, posa qëres neve si mjekë më të rinjë, në ndihmuan shumë rreth mbi upgradeimit të dhënave të reja të cilat neve dhe të naduhen në praksën primare, por normal edhe të dim të i bëjmë diferencimin, është edhe për të trajtuar të për të dërguar pacientët më tutje se si duhet bëhe. Më befasoj për të mirë pjesëmarja e shumëtë në këtë takim, gjithashtu si prej mjekëve të themin nga Maqedonia, po ashtu edhe nga rajoni i më gjërë, duke pas këtu parasysh edhe pjesëmarësit nga Kosova, Shqipëria, po ndoshta edhe prej vendeve të tjera të cilat... Ashtu. Në esencë, ishte një takim shumë konstruktiv, ishte një takim nga i cili neve morëm shumë informacione pozitive dhe besoj do të vazhdojmë edhe më tutje të organizojmë kësi takime të cilat do t'jenë në favorin tonë si mjek, po ashtu edhe në favorin e pacientit. Mirë doktor, patëm ligjërata të organizuara dhe të mbajtura në disa sala. Si ju si mjekam vendosni se cilin ligjërat doni dhe dëshironi ta dëgjoni, duke marrë parasysh faktin se kishim shumë tema nga fushat të ndryshme. Si vendosni thjesht si kuriozitet? Se cilin ta... Shumë e rëndë. Si qenit njëtë në kohë në gjitha ligjeratë? Fakt, nuk mundet është një kohë sishtë. Shumë të me dhëndë jemë dhe t'i ndjeku... Të gjitha në gjarjet, ashtu është. Zakonisht neve, gjdo mjek i ka preferencat e vetën, ndoshta, ose interesimin më të madhë ndaj një temet të caktuar. Kështu që neve kemi programën para prakisht, para se të filloj kongresi, edhe mundohemi, është zgjidhje pak e rëndë, me gjithatë shofim cila është më interesante ndoshta për ne si mjek, edhe shofim se ku mund t'japim kontribut ndoshta më shumë në të ardhme. Ndo e veçoni ndo një temë për cilën si mjek kam, ndoni se i a ka vlejta dëgjoni dhe do ju ndihmon në diagnostikimin e problemeve? Nuk do të kisha dash të ndaj ndo një posaçërisht nga që gjitha ishin të mira, nuk dua të nënshmoj asë një temë, ju dërgoj urime gjithë prezentuazve, gjithë atyre të cilat kanë dhanë mundin e tyre për të në ishfaqër neve temat ndryshme këto që i kishim, kështë që nuk dhe të kësha
marrë ndë një preferencë, vetëm e vetëm që mos të nënçmojnë ndë njërin për tjere. Besoj se edhe ju indëgjuat ligjeratat dhe opinionet e mjekve, eksperteve të fushave të ndryshme, po të them pse jo edhe kompetenteve ose drejtuesve të shoqatës, të institucioneve tjera, se një nga problemet kyçe në sektorin e shëndetësis është largimi i mjekve, sidomos mjekve të rinë. Cili është komenti juaj rreth kësaj çështje? Për fat keq është një trend ku shumë mjek të rinë e lëshojnë vendin tonë. Ndoshta si mungesë e kushteve, ta them, vlerësimit ekonomik të mjekëve, kushteve në të cilat punojnë mjekët në Maqedoni. Megjithatë, unë personalisht nuk e arsyetoj në një gjë të tillë. Mendoj se ky vend ka nevojë për neve, mendoj se popullata kërkon mjek, duhet dikush të kontribuon për këtë vend, dhe unë do të kisha dashur të jem një stimul për mjek të rinj që të përkushtohen më shumë në vendin tonë këtu. Tani nuk e di, do jeni mjek familjar, apo do vazhdoni ndoshta një degë të fushave tjera, ndonjë specializim, apo ende njerë për njerë do punoni si mjek? Edhe një kohë do të vazhdojt të kryej veprimin tim si mjek am, të shofim, jemi të rinj, besoj se do të vazhdojmë edhe me ndonjë specializim, po për caktimin do ta shohim më tutje, varësisht nga nevojat e popullit se si do të jenë këtu. Rregull, doktor, unë ju uroj suksese në të ardhmen dhe shpresoj se ashtu siç thatë edhe do ngelni këtu. Faleminderit shumë dhe inshallah për të mirë shifemi. Zot mirë. Edhe tani, shikues të nderuar, do ndiqni një intervistë të shkurtur me një doktoresh të re, cila ka pas ikur lirish, mund të them, nga vendi ynë për të punuar i jashtë vendit dhe pastaj është kthyer. Por pse është kthyer dhe çfarë e detyroi atë që sërish të kthehet në vendin tonë, do mësoni nga vetë ajo, pra qëndroni me ne. Dina, doktoresh, fillove, provove dhe tash sërish na u ktheve, personalisht na vjen mirë, por mendoj se është detyra dhe çështje ose obligimi juaj që të na jepni një informacion të shkurtër se çfarë krej ndodhi u ktheve dhe si po e komenton këtë çështje. Në regullë, së pari shfrytëzoj rastin, ju falimderojmë ju publikisht dhe emisionit Provita, të cilët vite me vazhdim, po asë njerë nuk po shtereni duke na përkraur neve i mjekët, për çdo çështje të mundshme, për çdo problematikë që neve e kemi. Dënë tëtë, une kisha një histori interesant që ndoshta edhe ka pasur dikush tjetër në shtetin tonë, si që dini, ekziston të një trend shumë i madhe, ikjes të madhe të mjekve, dënë tëtë mjekve të ri, me kapacitet shumë të lartë, mjekve të cilët ndoshta do të kishim pas mundësin për një prosperitet shumë të madh edukativ në lëmin e tyre, mirë po për arsye të ndryshme vendosën të marrin rrugën të ikin jashtë vendit. Kryesisht shumica mjekve kanë zgjedhur rrugët për në Gjermani, rrugët për Zvicër, ka prej atyre të cilët kanë zgjedhur rrugën për në Amerikë. Rasti im, storia ime ishte ajo e cila së bashku me disa kolege të mia për një edukim, për një profesionalizëm më të madh ndoshta në vijim, vendosëm të marrim rrugën për në Gjermani. Pra ne shkuam 3 muaj atje në kryeqytetin e Gjermanisë në Berlin dhe vendosëm ta mësojmë gjuhën sa më shpejt që të mund të aplikojmë për ta gjetur veten ndonjë vend, ndonjë qytet të Gjermanisë, kryesisht për një edukim më të mirë. Mirë, po ju siç e dini, rruga larg vendit sjell edhe sakrifica të mëdha, do të thotë, së pari është largesa nga familja, largimi nga vet pacientat e tu, largimi nga gjithë ajo me cilën ti e rrit. Kështu që unë e kuptoj që gjithë ne me kritat motivimin ton për një edukim më të mirë në të ardhmen dhe për të dhënë maksimumin ton në edukimin ton, shumica nga ne, shumica nga mjekët të diplomuar të shtetit të Maqedonisë po e marrin rrugën për larg. Unë atë e mora, mirë po prapë vendosa të kthehem për arsye se e kuptova që ndoshta edhe sakrifica për mua personalisht nuk do të kishte vletë atë shumë. Unë vendosa që prapë të kthehem në shtetin tim, në vendin ku jam rrit, në vendin ku jam shkollu, ku jam eduku, që të kontriboj për popullin tim, për njerëzit të cilët më rrethojnë. Dhe tash për tash, unë jam e bindun që nuk kam bërë gabim për vendimin tim. Unë tani për momentin po specializoj në lëmin e ginekologjisë, jam specializante private, dhe jam shumë e kënaqur me edukimin të cilin po e marr tash për tash.
tash. Duhet atë cjeki se nevojitet dhe një motivim shumë i madhë i specializantëve për t'i kryer të gjitha ato punët të cilat ne i kemi në përditshmërinë në klinik, mirë po nevojitet një motivim ende më i madhë i edukatorëve dhe mentorëve të cilat neve kemi. Kështu që unë besoj që me një bashkëpunim sa më të mirë dhe sa më të fort mes këtyre dy palëve, do të arritet në një edukim shumë të fryqëm të gjithë mjekve të ri. Të gjithë mjekve të cilat do të japin kontributin e vetë në vendin ku ne po jetojmë. Doktoresha, patët mundësi t'i ndëgjoni ligjëratat nga fusha e ginekologjisë? Po, pa tjetër. Jam shumë e lumtur, jam shumë e lumtur të shoft që për dallim me vitin e kaluar, këtë vit kemi shumë ligjëratat të lëmisë të ginekologjisë, kryesisht ligjëratat të cilat mua më interesojnë posaçërisht. Tani, e ishte edhe rasti fundit ligjërata e doktor Muhamet Hasanit, mjekut ginekologut obstetër nga Struga, i cili prezentoi për sterilitetit tubo-ovarial të pacientet me infekcionet të klamidjes, kështu që unë besoj që gjithë këto ligjërata ndihmojnë për një kryesisht rritje të vedijes të mjekve. Doktoresh, zakonisht, çdo mjek ka qoftë urata për këtë takim, por ka edhe të atit që zakonisht ka ndonjë vërejtje ose thënë ndryshe, pse të mos themi sugjerim? Ti je një mjek e re, që synon të bëhe shumë shpejt ginekologe. Çfarë është ajo që, do me thënë, u a kishe sugjeruar mjekve më të moshuar, specialistëve, subspecialistëve, profesor doktorëve, kështu me radhë, në aspekt përkrahjes së juaj si mjek më të rinë, po pse ju edhe në përgjithësi? Së pari falimderoj të gjitha ata që janë paranisht, që janë një shembull aq i denj për ne, për rrugën tonë bim. Dhe së dyti duhet ta ceki që mendoj që në vendin tonë, në Republikën e Maqedonisë ekziston një deficit shumë i madh i vetdijes të popullatës. Dhe ajo është arsyeja sepse vjen deri te paraqitja aq e lartë e infeksioneve, paraqitja aq e lartë e karcinomave të ndryshme dhe mendoj që kryesisht duhet të punohet më shumë në atë aspekt. Do të thotë, duhet të punohet sa më shumë që në nivel të mjekësisë familjare të rritet vetëdijësimi i popullatës në lidhje me problematika të ndryshme të shëndetit. Tani siç e dim, shumë shpejt do të vjen edhe muaji nëntor, i cili është muaji i rritjes së vetëdijes kundër karcinomit të prostatës dhe karcinomit të testisëve. Tani jemi muaji tetor, i cili është muaji i luftës kundër kancerit të gjinit dhe mendoj që kryesisht për këto problematika, siç e ceka më parë, problematika ginekologjike për infekcione të ndryshme që paraqitet në traktin gjenital të femnave, duhet të punohet sa më shumë në rritjen e vetëdijësimit, ashtu që e gjithë popullata lufton dhe njoftohet me mënyra se si të parandalon paraqitjen e këtyre sëmundjeve. Do të thotë, ne duhet të punojmë sa më shumë në preventimin e këtyre sëmundjeve, jo atë shumë në mjekimin e po të njëjtave. Kështu që uroj që vitet në vijim do të punohet sa më shumë që të arrijet ky sukses në Maqedoni. Faleminderit, ishte kënaqësi të zhvilloj një intervistë të shkurtër me ty. Besoj se shumë shpejt do ju kemi edhe në emision si specialiste e ginekologjisë. Faleminderit shumë edhe ju që po na jepni hapësinë neve mjekëve të ri të shfaqim mendimet dhe idetë tona. Faleminderit shumë. Ju falim sukses në jemi këtu për ta. Faleminderit shumë. Ja, pra që kujës të ndëruar, do që të edhe disa analiza, komente, ose vlerësime nga mjekët më të rinë, ende do të qëndrojmë këtu, për të marë atë sa kemi mundësi deklerata nga mjekët tjerë pjesëmarës në këtë takim profesional të mjekëve, me gjithë se është rëndë, me dëvërtetë se kemi të bëjmë me mbi 700 persona, se cili është në lëvizje, se cili vrapon, shpejton për të dëgjuar në do një ligjerat, apo pse jo edhe të përpirë këndo një kafe me kolegët tjerë, e kështu me radhë, por me gjithat, ne si do që të jetë, do jemi këtu dhe do mundësojmë që të realizojmë emisionin Provita këtu, dhe me thënë, në Struk.
Investimi profesional në gjeneratat e reja është një nga synimet kryesore të mjekëve më të moshuar, të cilët, siç thanë, shumë shpejt edhe ata do të pensionohen spaku të lanë pas gjeneratat e reja. Një ndërto është edhe doktoresha Rezarta Elezi, specializante e endokrinologjik dhe gjithsesi mjekë, apo jo? Para se gjithasht, tani a e punësura jo, ju do nga tregoni, pa të trasin të dëgjoni njësër ligjeratash me temat të ndryshme, por edhe nga fusha për cilën ju po specializoni. Si do e kishit vlerësuar takimin, rëndësinë të këtij takimit nga një ran, po që se keni vërejtje gjithsesi, se me gjithat, gjenerata e re është edhe, ndoshta keni synime tjera e kështu me radhë. Dhe me thënë, takimi ishte shumë i këndshëm, ne jemi shumë të knaqër prej ti, është mundësi shumë e mirë për mu njoftu me kolekt, për mi, dhe me thënë, mu taku me kolekt e vjetër, edhe për mi shkëmbyu eksperienca tona, mirë po edhe gjitha ndryshimet, dhe cilat pa tjetër që janë të nevojshme në shëndetësi, për dhe me thënë, që gjithë mu unifiku për mbrojtjen e shëndetit, si dhe për shërimin e populatës. Unë jam shumë e knaqër, dhe me thënë, takimi ka pasë edhe shumë tema të cilat i takojnë edhe specializimit tim, tema endokrinologjike, kam mësu shumë sende të reja, edhe kom pa gjitha hapsirat edhe ku është e nevojshme, që mëse shumë të, ku do të më shumë u punu, edhe se sa më shumë punime shkencore janë të nevojshme, si dhe për zhvillimin akademik të mjekve, sidomos kyqjen e mjekve tri në punime shkencore, si dhe për zhvillimin profesional. Doktoresh, atër kështu, kur do planifikoni që punoni ndo një hulumtim, se edhe ju keni drejt të aplikoni, do me thënë, dhe të mbani ligjerat apo si specializantë. Keni filluar apo do planifikoni? Unë çdo herë thëmë se punime do të më bëha atëre kur ke diçka për të thënë, kur ke diçka për të hulumtu. Unë jam akoma e re në specializim, është do me thënë viti i parë. Mirë po në momentin e parë që unë do të kyqem rreth më shumë rreth specializimit tema, ajo do të jeshtë hera e pa, do të jetë do me thënë kyqja e më një hershme, ndaj sendeve dhe ndaj punëve që e shof se ku ka zbrazdira edhe ku dohet mu punu. Së do mos në fushën endokrinologjike, pra të sëmundjet metabolike, edhe shprisoj që punimi im do të kontribuoj në zhvillimin e përgjithshëm akademik të shkencës mjekësisë, mirë po edhe të fushës e endokrinologjisë, që t'jesë në ndimin edhe të kolegve, mjekve, mirë po sidomos edhe të targeti jonë, do me thënë, të populata. Doktoresh, keni kontakte me kolegë moshatar, pak më në mosh, aty dikun, pak më të vjetër, por me gjithatë një nga problemet që u theksua këtu në këtë takim profesional të mjekve ishte largimi mjekve sidomos të rinë. Cili është komenti juaj në këtë drejtim? Si do e kishit të komentuar këtë çështje dhe sa vallë mendoni edhe ju pasit specializoni në lini? Është vështirë, është vështirë definitivisht, do të më shumë mundësi, do të më shumë punë nga të dy palët, edhe nga pala e jonë, mirë po edhe nga pala e institucioneve gjetëse si ministrit për kace. Të me thonë, ne mundohemi me forca tona, e dojmë, të me thonë, në përgjithësi 90% që e mjekve dhe studentave tri e dojnë shtetin, e dojnë mjekësin, edhe kemi qef me përparu, edhe e dojmë kombin tonë, e dojmë shtetin tonë, edhe shpresoj që do qëndrojmë këtu, mirë po, dhe me thonë, duhet punë nga të dy palit, personalisht, dhe të ideja ime është që qëndroj këtu. Përveç ligjeratave që pa të mundësi të ndjekim, ne hasëm edhe në poster prezentime njën nga mjeket të cilët po ashtu patën në publikime të këti dhe është edhe doktoresha Anila Belqishta. Doktoresha patët poster prezentim me qëfar teme, qëfar krejt u tha gjatë prezentimit dhe sa ishte interesin fakt për këto loj, pse të mos temi edhe ligjerata apo jo? Faleminderit se vdje, në qasjen e poster prezentimeve kishte të paraqitur atë dikundi mbi 20 poster prezentime. Temat ishin të lira, mirë po ajo e cila më ra në sy ishte se të gjithë temat e lira ishim të orientuar në aspektin e mjekësisë regenerative, në aspektin e mjekësisë molekulare dhe diskutimet ishin në nivel qelizor dhe molekular. Prezentimi jonë, që prezentova unë bashkëpunim ku ishim klinika e ortopedisë, shtëpia e shëndetit të Shkupit, ordinancë primare shëndetësore dhe ginekologia, ishte trajtimi i ulcerave dermatologike që paraqiten të pacientët me sëmundje sistemike. Kishim dyra
raste, si pacient me artrit reumatoid dhe pacient me osteomielit kronik, të cilët gati se një mbi një vjet nuk tregojnë rezultate në terapinë e rregullt të cilën e mirëshin. Mirë po neve me ndryshimet dhe ndryshimin të kahjes dhe qasjes të terapisë dhe trajtimit lokal, arritëm të kemi rezultate mbrenda 6 javëve dhe në rastin e parë dhe në rastin e dytë për 3 muaj. Ato është nuk ishte e gabushme qasja e marrjes së terapisë sa ishte pacientët ato reflekset të cilët i kanë shprehitë të përditshme në fakt. Dallimi ishte aty. Ne bërëm një orar se si ata duhet ta bëjnë stilin e jetës, ndryshimin e stilit të jetës dhe largimin e disa veseve dhe shprehive, si dhe i shtuam në doza më të larta terapit të cilët mireshin, ku predispozita kishin antioksidantët dhe gjithashtu edhe toaletet lokale të cilët bëheshin dhe oksigenimi në rastin tonë ne bënëm një oksigenim të plagës. Edhe doktoresh një çështje tjetër që u diskutua shumë në këtë takim profesional të mjekve, ishte largimi i mjekve nga vendi. Ju nga cilët mjek jeni, nga ta që do qëndroni këtu, apo edhe ju pasit specializoni do nalini? Jo, unë do t'jem, kam t'jen, do në betëm edhe do t'jem njën nga mjekët të cilët do të qëndrojnë këtu edhe do të mundohen që t'i motivojnë edhe inspirojnë edhe të tjerët që të qëndrojnë këtu. Ajo e cila duhet të ceket për këtë kongres të 23 është se ndoshta edhe temat e lira, ndoshta edhe vullneti i lirë ishte që e zmadhojti numrin e mjekëve të ri të cilët morën pjesë në këtë kongres. Ajo më bëri mu shumë krenare në krahasim prej 2-3 viteve të kalume ku mjekët e ri numroheshim në gishta, mund të themi. Mirë po mendoj se me motivimin nga të gjithë në nivellet e sistemit shtetëror, gjithashtu edhe përkrahja ndër kolektivet të cilën e kemi neve mjekët, mendoj se të gjeneratët të tashme të cilët vinë dhe ata që jemi do të mbesim edhe një kohë të gjatë këtu. Kaq për sonte shikues të nderuar me emisionin Provita i cili u realizua në teren, ne ju falemdrojmë që na ndoqët dhe gjithsesi falemdrojmë edhe shoqatën e mjekëve shqiptar të Maqedonisë që çdo herë gjatë këtyre takimeve profesionale mjekësore e thrasin edhe ekipin e emisionit Provita. Shifemi të anën ardhshme me temë dhe të ftuar tjerë.